Të dashur miqur, i kthyem prapë në studio për të vazhduar tani edhe me të ftuarën e dy që kam për ditën e sotme. Do prezentoj para jush këngëtarën e cila nuk ndalët së publikuari projekteve të shumta që vazhdimisht nuk na le që të na mungojnë këngët e saj. Bëhet fjalë për këngëtarën Dinita Purrillku, e cila së fundmi lansoi këngën Ëmbëlsir me një videoklip të shkëlqyer në qytetin tonë që do flasim gjëre gjatë për gjithçka. Përshëndetje dashur dhe mirë se na erdhe. Përshëndetje, Aida, përshëndetje për gjithë shikuesit e emisionit Ritmi Ditës. Ju uroj njëkohësisht një pasdite të këndshme në këto ditë të nxehta që i kemi, mirë po, shpresoj se do të ja kalim si është më së miri. Do përballemi edhe me këto temperatura, s'kemi çfarë të bëjmë. Po. Fillimisht urime për projektin e ri, çdo herë din të sjellësh, domethënë, këngë në sezonat të caktuara, në stin të caktuara, çfarë kërkon stina ti ashtu din të nadalësh? Kënga Ëmbëlsir, më thuaj ideja mas pari për këtë këngë. Po të them të drejtën, dëshira ishte normale dhe ideja ishte e dy anshme, edhe imja, po edhe të bashkëpunëtorëve të mi cilët i kam çdo herë krahun tim të djathtë në punën që po e bëj. Kështu që ka qenë ideja e Kreshnika Avdiut, një tekst shkruar shumë i njohur pra nga Kosova dhe një autori shumë këngëve të njohura që janë dhe të dëgjuara, dhe bashkëpunëtorëve të mi Pleuratit dhe Nusretit, të cilët normal më propozuan, preferuan që të bëjmë një këngë pak më ndryshe ta them atë monotoninë e këngëve tjera që i kam sjell, siç e paralajmërova, siç e tha edhe më herët, pra baladave. Dhe në këtë kohë sollëm një këngë verore, diçka më ndryshe nga gjithë projektet tjera që kam pasur deri tani. Dhe mund të them është një zhanër shumë, do me thonë, për mua është diçka e re, me qenë se nuk kam kënduar kështu këngësh. Mirë po, ja dole, duhet, duhet që të bëjmë disa ndryshime normale, të jemi pak ashtu më me trend me kohën, dhe duhet të bëjmë këngë për gjenerata të ndryshme, kështu që shpresoj dhe jam e kënaqur nga ajo që deri tash do me thonë kënga si është lansuar, ka shkuar shumë mirë, është pëlqyer dhe mbi gjitha ajo është kryesore. Po, definitivisht, është pëlqyer, dhe më thonë cilat kanë qenë ato komentet e para që i more nga ndjekësit tu, nga familjarët, nga miqë në përgjithësi? Komentet kanë qenë pozitive. E kështë pritur një lindit të tilë? Po, besam kanë thënë se të vazhdoj të punoj kështu këngësh, u ka pëlqyer edhe stili këngës, edhe kanë thënë që më shkojnë, duhet të punoj diçka edhe kështu këngësh, pak më kështu ritmike me zhanër tjetër, kështu që shpresoj se do të ketë rrisi të tjera në të ardhmen edhe me kështu këngësh. Atëherë pa humbur kohën, do dëshiroja që më një herë ta ndëgjojmë këngën dhe ta shohim edhe videoklipin për të rikthyer më një herë më pas në studio dhe për ta komentuar edhe më gjëre gjatë. Sa shpirtin tem e di krejnë qësnia E din e din sa njej për ty E din e din që smuj pa ty E din e din që keza në vend i fix dhe zemra jem Ëmbëlsir je, ëmbëlsir Knaqe me mbin e kur ma thir Kur ma thir e ti e mbin Oh,
kanë pranë meje E ka marrë vesh një dynja Që unë vdes mas teje E din sa njej për ty E din që s'muj pa ty E din që keza në vend I fix se zemra je Që me mbinë kur ma thire ti e mbinë mu hala ma shumë të du ëmbël sirje, këna që me mbinë kur ma thire ti e mbinë mu hala ma shumë të du Dëgjuam këngën ëmbëlsir, një këngë tamam ritmike, verore, që do na duhet tani në këto ditë të nxehta, sidomos edhe në veturë. Lindit, e pash që videoklipi është realizuar nga Trim Production, një produksion i ri, tani më nga kolegu Enes Seferi, apo jo? Po, është hera parë bashkëpunim, do me thamë, për videoklipe, është produksioni më i ri tash këtu tek neve, pra Trim Production, cilin e përshëndes dhe falenderoj shumë, për punën që e ka bërë, për ide që i ka dhënë normal për klipin që të duket ashtu si që është më smirti. Dhe, du me thënë, atë e kam edhe kolegë, është Enes Seferi, është një kosisht edhe këngëtar, mirë po këtë e ka si produksion, si një kështu pun të dytë, shtes. Po, pun shtes. Dhe një kosisht, du me thënë, i ka zgjedhur edhe pjesët ku do të agjirojmë, du me thënë, në qarqinë e Shkupit. Dhe gjithashtu këtu i kam edhe djalin tim si musafir me një shoqen e vetë cilët e kanë luajtur rolin e dy të rinjve. Kështu që i falenderoj shumë të gjithë bashkëpunëtorët e mi në këtë projekt. Po, sa të zgjati pjesa e videoklipit, sa ditë me radhë, shkoi gjithçka në rregull ashtu siç ishte planifikuar? Po të them të drejtën, videoklipin e kam realizuar për një ditë, normal. Po, sepse është duke, në një event, po, që është në sharshive. Po, duke pauzuar, normal, shkaku se dhe nxehtë, shumë, duhet pak të pauzojmë, mirë po, për një ditë e kemi realizuar videoklipin. Po, për ty, kush është për kujdesur, sepse çdo herë duke është bukur, çdo herë në detaje e finalizuar? Po, unë, Për kujdesin ti me gjithdojrë kujdesit sa dhe të e lezit, cilën edhe atë përshëndes shumë, ajo është ajo që gjithdojrë ma lecon atë punën për të menduar si do duke. Si do duke. Dhe normal, për veshjen jam kujdesur vetë, kam menduar diçka më verore për t'ju përshtatur pra dhe këngës edhe kohës, ajo është. Sakt. E dashur për post kësaj kënge, e di që tani vetëse ka filluar edhe sezoni i dasmave, do jesh mjaftueshëm angazhuar si çdo verë dhe sezon tjetër. Ke filluar tani me dasmat oficialisht? Po, kam filluar tash, kam filluar edhe disi, e kam si një para pregaditje, do me thanë, për muajnë që vjen tash që do t'i kemi pak shtu më radha ziv dasmat. Dhe shpresoj se do t'ja dalim me qenë se është një angazhim, një obligim shumë i madh për të qenë, do me thonë, një, si një e përzjedhur e një natë, do me thonë, një të një ahengu familjar, cilët, gjitha të cilët më kam përzjedhur mu, i falenderoj shumë, dhe shpresoj se nuk do t'i zhgënjej, do të mundohem që t'a jap maksimumin, Do jesh doherë me bendin tënd apo do kesh kombinime edhe me këngëtar të tjerë? Jo, kësaj herë do të jem edhe me bende tjera, me këngëtar tjerë, ashtu siç më ka ra puna, domethënë, siç kanë kërkuar ashtu, mirë po pavarësisht jam e përgatitur me këngë të reja, me repertuar të ri.
Me qenë se edin si nuk është vetëm t'i zesh dasmat si numër, mirë po duhet normal që pregaditesh. Dhe t'i kesh të zakonshme ato këngat që çdo herë ndonë. Normal që duhet t'jesh e pregaditur në çdo aspekt, si fizikisht, si psikikisht, dhe normal me repertuar më të zgjeruar, me diçka t'jemi me trend me kohën, çka janë këngët më të kërkuara më të reja. Dhe kështu që besoj që do të kaloj mirë, është një e mirë që atë kohën e harruam, do me thënë atë, dhe inshallah është kalusa e koha e pandemisë që e kishim vjetë kemi qenë më keqë, do me thënë kemi qenë të fizuar, po, kurse tani jemi pak më të lirë dhe ajo shifet edhe prej neve, jemi pak më të pozitiv, po. Dhe shpresoj se do të kaloj mirë edhe këtë sezon. Për të qenë, dhe me thënë, gjdo herë in dhe gjdo herë e freskët, edhe në përdasma dhe gjithë shka, duhet të kesh pak një përkraje që dikush duhet që tri pas teje. Keti, këtë gjë? Normal, unë falenderoj shumë edhe bashortin tim i cili është dhërë pranë meje, dhe normal përkraja është mbi gjitha, në çdo aspekt në jetë. Sepse vetë nuk mundesh t'ia dalësh, realisht. Sepse sot ndoshta je në Kërçovë, ndërsa nesër je në Shku, pas nesër në Prishtinë, kështu që... Ashtu është, jo, ashtu është. Pavarësisht asaj, do me thënë atë kam një përkrahje shumë të madhe në jetë. Dhe mjafton që nuk mendoj, do me thënë, pjesën e menaxhimit. Po. Dhe normal, përkrahja është bitë gjitha në për çdo femër, për çdo artiste, kështu që unë atë kam dhe jam shumë e lumtur, dhe normal, jam edhe ajo vetë që i kushtoj rëndësi shumë kohës, të pushoj, kujdes mos hajdi shka ftohët, mos ftohem, tash në këtë kohë duhet shumë të kemi kujdes. Po. E dashur, cilat qytete më shumë i ke prekur kësa herë për të performuar në për ahengje, dasma të ndryshme? Shika, kërkesat janë të shumëta nga gjithë qytetet, do me thonë të neve këtu, po edhe në Kosovë. Mirë po, në sezonon verore nuk praktikoj që të ndryshoj agentën time, po, lokacionit, shka ku kufive, lodhjes, normal. Kështu që më tepër dasmat i kam në Kërçovë, ajo diet, me qenë se jam tenda se po, dhe normal të tovë Gostivar, Shkup, kam Kumanov. Pa, zyrtarish kur do fillon sezona? Një korik. Një korik, dhe një shtatorin do shtabaron. Po, ka me zi gushtit ashtu i mbarojme dhe dasmat, dhe për mua pak është e vështirë se punoj edhe në punë shtetit dhe nuk kam shumë kohë për të menduar për të shkuar në pushim, po ndoshta do të lejt diçka, do një ditë. Tjesh gjatë ditës në punë të shtetit dhe pastaj në mbrëmjet performosh, tjesh gjithmonë e freskët, gjithmonë pozitive dhe mos të vret ndoshta jo lodhja jote. Po shifa i da diçka kur donë, normal këngën e du shpirtisht dhe normal e këndoj me shumë qefë. Dhe ajo mjepë mund them se si kur më relaksojem, si kur pushoj. Dhe mund them drejten kur nuk kam angazhime, më të i për jam kështu sikletojem edhe me qenë se... Jem suar, jam suar me atë rritëm, po. Kështu që as pak nuk ndjej lodhje, mund them më të i për se ndjej knaqësi. Po, përveç këtyre projekteve që ke sjellur vazhdimisht, që i kemi parë vazhdimisht, planifikon që të sjellësh ndonjë projekt me ndonjë duet, ndonjë këngëtar ose këngëtare? Po, jam në biseda, me qenë se pambarësisht tash që kemi edhe sezonën, duhet me ndonjë edhe pas sezonës. Unë në fakt e kam një princip të punës time, nuk punoj këngë kështu, shpejt t'i bëj këngët, t'i këndoj, t'i realizoj. Normal, më japë ko pak vetës për të menduar për melodin, tekstin. Kështu që dhe kësaj radhe jam në biseda dhe jam me disa produksione, do me thonë, nga Kosova, ku do të jem, do me thonë, prezente për programet e fund vitit. Dhe shpresoj dhe mendoj që po, do të jem diçka më ndryshe si vjetë. Bashkëpunimi me kolegët tjerë për rrëtë si në vend dhe jashtë vendës si qëndra? Po shifa, Ida, bashkëpunime ti kemi neve, mirë po tash pak është ndryshuar edhe koha, me qenë se duhet
për të realizuar një projekt të përbashkët duhet jesh i një mendimi, duhet jesh më thëmë për çdo gjë bashkë do të vendosish. Tash nuk mundem të pranoj diçka të këndoj në rast se nuk më pëlqen ose nuk është stilim ose e kundërta. Kështu që për çdo gjë duhet të gjendet një mes që për të përshtatur, për të dalë projekti ashtu siç duhet jetë. Përveç se tani më nga një korrike dhe zyrtarisht fillon sezoni i dasmave, përveç saj cilat janë risi tashmë që mund t'i presim nga Lindita. Po do t'i lejmë si risi. Shpresoj të mendoj që do t'i zbulosh. Do të thonë njëherë për njëherë nuk ka diçka, meqense sapo e publikove këtë këngë me këtë videoklip të mrekullueshëm. Do të thonë mund shohim në përdasma, ndoshta mund qëllojmë tek ndonjë familjar, tek ndonjë dasmë. Po ndoshta po, ndoshta po, dhe tash do të koncentrohem më tepër ti mbaroj dasmat, pastaj do të pason ajo puna tjetër për projektet e radhë. Po. E dashur, unë falenderoj shumë që bëre pjesë e ritmit ditës, ishte kënaqësi që të ndajmë këto minuta së bashku, të promovojmë edhe në emisionin ton projektin tënd të fundit. Dyert tona janë çdo herë të hapura për çdo risi, për çdo sukses tëndin që çdo herë din t'ia dalësh. Ashtu ishte kënaqësi edhe imja. Normal televizionin tuaj çdo herë kam pasur si shtëpi të dytë, meqense këtu edhe hapat e para i kam filluar si një këngëtare shumë e re dhe normal që nuk dua t'ju anashkaloj pardhur as pak për të promovuar këngët e mia dhe shpresoj se do të gjej përkrahjen tuaj në media dhe për t'i prezentuar para ekraneve tuaja. Çdo herë patjetër. Atëherë miq të dashur, ne këtu do ta ndërpresim edhe këtë bisedë të këndshme me këngëtaren e mirënjohur Lindita Purellku, me të cilën folëm rreth projektit të saj të fundit që po e shihni në prapavin ton dhe që do e kërkojnë më një herë pas edhe nga regjia që ta ndëgjojmë edhe një herë këtë këngë ritmike verore. Ne do shkëputemi me këtu për sa minuta për të rikthyer prapë në studio dhe për të vazhduar edhe pak emisionin që ndroni me ne.